Ka ardhur në studio Colloredo Cukali, i cili ishte këtu ndërkohë që u mbajta monologun e transmetuar në fillim të programit. Shumë faleminderit që jeni këtu, Kollo. Muçi është gjithmonë kënaqësi. Dhe kam kuptuar një gjë. Njerëz me cilët ke kënaqësi të bësh dhe bisedë jashtë studios, je shumë komod edhe në studio. Kjo është vërtet, e konfirmoj edhe unë. Kënaqësi është dhe ime, Kollo. Për mua është gjithmonë. Kollo, atëre, nuk e di, ndoshta për objektin e monologut tim mund të flasim edhe gjatë bisedës. Është një gjë që mua më ka shqetësuar gjithmonë, është një gjë absurde. Është diçka shumë e rëndësishme. Është jashtëzakonisht e rëndësishme. Jo, ka shumë njerëz që e injorojnë këtë problem, që thonë, "Ma një palo të televizionit nuk e shef njerëj." Mi po është mendësia që kanë kokë. Është jo, është nuk është kaq, sepse a di çfarë ndodh? Jam përpjekur t'ua shpjegoj të huajve dhe nuk e kuptojnë. Thjesht nuk e kuptojnë, domthonë mentaliteti i tyre i diversifikimit të informacionit nuk e kupton. Dhe gjëja që ne nuk e kemi kuptuar dhe ka ndodhur gradualisht është që ne praktikisht ne kemi telekomandë me 20 butona, por ne shohim një kanal vetëm. Se çdo televizion shqiptar lajmin e merr nga sinjali i RTV-s. Po deri edhe televizionet e mëdha kombëtare që janë edhe pompoze në emër, në logo, kanë tash ka një logo tjetër poshtë, janë detyruar ka një RTV dhe vend të vetëm sipër. Pra kur dhe një kanal i madh nuk është gjendje të ndjek edhe kryetarin e shtetit, se larg qoftë të ndjeki problemet e vërteta të vendit, atëherë do thotë që ne kemi vetëm një kanal, i cili ndryshe nga koha e Enver Hoxhës, ka mundësin të propagandohet në përmjet të shumë fishohet i njëti kanal përmes 20-30 kanaleve tira televizive. Dhe kjo është problem shumë i madh. Pra praktikisht ne kemi vetëm një burim informacioni për gjithë aktivitetet e kryeministrit. Në këtë histori unë nuk kuptoj televizionet nacionale, të cilat janë shumë fuqishme, shumë rëndësishme në vend, nuk kuptoj se si kanë rënë dakord apo që të transmetojnë në ekranin e tyre një gjë që s'është e tyre, apo. Edhe jo vetëm nuk është vetëm puna e çon informative, po të njëjtat pamje transmetohen merr nga talk show kur bëjnë raporte filmike, kur bëjnë kështu reportazhe, janë të njëjtat pamje. Kur ama del ashtu si dorama të dalin. Sigurisht. Ne nuk e kapim dot, domethënë nga film në një moment caktuar, duke nuk e di. Kam dëgjuar një gjë shumë interesante, ma tha një gazetare për këtë situatën e këtë turin e Pastor Medit që u bën, që më ngjan pak me ato turet e Trumpit, që sa herë që ka një hall dhe on shkon dhe ku diun i çorodit njerëzit me mitingje, me takime, gjumgjum e popullit. Këtë e bëjnë, këtë e bëjnë. Dhe më tha që nuk na japin agendën e kryeministrisë, e kryeministit. Pra nuk na japin agendën e aktiviteteve të tilla, që të mos kemi, se në qofë se është në mes rrugës, ata një kamera të një televizioni pak opozitar nuk mund të ndalojnë do. Si që ndalojnë në zyraj, në kryeministri, nuk do t'i futësh për intervista, për gjëra. Dhe nuk japin agenda tha që mos kuptojmë ku është. Pra ne nuk e dim kurse ku është kryeministri dhe nuk e ndjekim dot. Po, me kamera, është vërtet. Bile të gjitha intervistat që Rama i jep dhe që ne i shohim nëpër ekranet e televizionit nacional janë intervista që Rama i ka dhënë gazetarit të RTV-s dhe pastaj televizioni nacional i marrin nga ky. Po kjo është një rënje kaq e madhe standardit të lirisë së medias. Po ne nuk e kuptojmë se na ka ndodhur gradualisht. Fillimisht, si është ajo historia që fillimisht ata erdhën morën tha komunistët, pastaj erdhën morën këtë. Dhe ti nuk e kupton. Ndërsa shef që ke ngel vetëm dhe tash do vinë të marrin të ty. Fillimisht u hoqën konferencat për shtyp. Duket si gjë e vogël. Por është ndoshta nuk është detyrim kushtetues, por është detyrim moral i çdo qeverie që në mënyrë periodike biles njërë një javë të dali të ftoj gazetarët dhe të thotë bëni pyetje. Pra publiku përmes medjave ka nevojë të pyesë, çfarë po bën, si po e bën. I ka zhdukur fare. Do ne jemi i vetmi vend në Evropën demokratike që nuk ka konferenca shtypi. Përveç rasteve kur siç e the ti, vinë të huaj dhe ky sigurisht që nuk mund të turprohet para tyre se do thonë ku janë kamerat dhe gazetarët. Por me aq sa informacion kam unë, edhe aty ata që ftojnë janë me gisht, do vi ky, domethënë nuk futet dot kushdo atje. Pra jo njerëz që bëjnë pyetje të sikletshme. Ku ka dhe një gjithë rëndë, nuk e di nëse e ndjeni ti, këtu gjatë fushatave elektorale, po, që si edhe kaseta. Ku vendërija shumë e ethshme e partive, ato qojnë kaseta në televizionet, dhe televizionet përse i bjene akord, dhe transmitojnë, dhe shëndrojnë në ca agjensi të PR-i të partive. Po, që fa ndodhë kjo? Kjo është një nga mënyra se si deformohet bota. Sepse ne shqetësohemi për atë votën që blihet apo merret bedhun apo me ato marifetet që dëgjuam. Por fakti që vota manipulohet në këto forme që është praktikisht propagandë. Është propagandë e pasër. Ti më jap atë që do të më japësh ti. Ti mund më shumë fishosh ata njerëz që janë aty. Ose siç ke pa, ose këto ose janë jo vetëm kasetat, po janë edhe emailet, lajmet që vinë me email. Për shembull,
Më klasiku është Bashkia e Tiranës, që shet lajme dhe nganjëherë gabimisht marrin foton e një gjëje, foton e Candimave që kanë shpërndar para një viti dhe a vënë Ndimave që me demek po shpërndajnë për tërmetin dhe po dojnë gjithë gazetat. Do. Pra kjo do thotë që publiku nuk e di në të vërtetë se ç'po bëjnë ata. Do. Ne nuk kemi asnjë mënyrë për ta marrë vesh në mënyrë të pavarur se ç'po bëjnë ata. Dhe ky është një problem shumë i madh i rënjes së cilësisë së shtypit. Dëgjoj, do futemi pak në fele. Unë të kam parë ty që kishëm pjesë e rezistencës ndaj ligjit që po e quajmë për kolej lëk paketa antishpifje. Ti ke qenë me qa status? Ne kemi një grupë gazetarësh, kemi një organizatë që quhet Këshilli Shqiptar i Medias. Këshilli Shqiptar i Medias ka pothuajse 3 vjet që është krijuar me iniciativën e Këshillit të Evropës, të cilët e panë që Shqipëria është i fundmit vend në Ballkan dhe në Europë që nuk ishte një këshill të medias, që është një strukturë e posaçme për vetë rregullimin. Do ku ka ideja është kjo që ky këshill i medias po përpiqet prej 2 vjetësh të ndërtojë strukturat e vetë rregullimit për të menjanuar ligje si ky. Pra, puna jonë preket direkt me ky ligj. Ne duam që mos futet shteti, jo ne duam. Europa ka gjetur zgjidhjen që nuk mund të hyjë shteti me ligje, thotë ky është lajmi i vërtetë, ky është i rrem, se nuk i takon shtetit dhe nuk mund ta thotë shtetit cila është e vërteta. Këtë rast për mesamës, por këtë duhet kjo duhet ndërtohet në mes disa standardeve që i mbron ky Këshilli i Medias. Pra është një lloj mekanizmi vetrregullues që thuhet dhe mban shtetin jashtë. Ky vetrregullim është shigollarit ti që njeh mirë me pjesën mediatik shqiptare. Ky është i vështirë, ka qenë i vështirë në Ballkan, por ka filluar në Kosovë funksionon çuditërisht mirë. Mi që pëse duhet themi që të rrishë për Kosovë një, po në habit në shumë standarde, po në habit. Ma dje, ose marim sush. Më në themi që edhe qenë të kishtë më të mirë se të tanët. Dhe këtu. Ose më të bëjmë një humor të zidë, më të në më rrasë e tërmetit, pamë që edhe qenë të tyre kishin, nësë kishin mas qenë. Është një proces shumë i vështirë në një terren si Shqipëria, për shumë arsye. Njerëzit mendojnë e vënë gjithmonë gishtin të gazetari për problemet. Ose thonë përgjithësi media. Ata nuk e din, dhe ata që e din bën sikur se din, që problemet në media fillojnë që nga pronari. Do më thënë, ai shkrimi, ndoshta nga njerë dhe i rem, apo edhe e shpifja që mund të perceptoj publiku atje, mund të vinë që nga lartë. Shpifja vjen nga, për shumë, unë kam, për këtë protestën që bëm ne, disa portale pranë qeverisë, kishin dëtuar me qëllim që të keq informonin që mos përdor temin shpifje, se ka keq informim, dezinformim apo mos informim. Ata kishin keq informuar me qëllim. Kishin kapur 2 qytetarë që kishin që kanë qelluar ti dhe ish deputet të PD-s, të cilët nuk ishin ardhur si të partisë, por kishin ardhur si qytetarë në protestën e gazetarëve. Dhe kishin vënë titullin që protesta filanka dhe filani të PD-s dhe PS-s u theqin protestën e gazetarëve. Kur neve, me shumë koshenës, i kërkuam forcat politike të opozitës që të rinë mundësisht largë protestës, sepse donim vetëm të tregonim që gazetarët po bëhen bashkë kundër këtij ligji. Pastaj kushdo ka drejt protestoj, por ne nuk, jo vetëm nuk ftuam, por edhe i thamë, ju lutem, mos tentoni ta mbështesin, sepse në këtë moment nuk na duheni. Ama këto portale bën dy foto atje dhe përdoren qëllimisht për dezinformim. Vetëm se për të ndërpara këtë diskutimi, në protesta sus kam qenë, unë kam qenë i ftuar edhe të takimi që opozita bëri, ku isha dhe ti, edhe refuzimi im ishte jashtëtuar në shumë thjeshtë, dhe nuk vi, sepse nuk është problemi opozitës, me isë shqecimi mund tjetë përbashkët, edhe një që atyre nuk e thashe, që opozita është po njësoj përgjese për gjithka që ka ndodhur, këton lidur me mediat, edhe me shumë gjera tjera gjanë, po jemi të mediat. Kështu që unë vetë kam konsideruar të tepër të rolin e politikës në këtë mesë, pëton, konkretisht të opozitës. Kjo gjë më ka shkruajruar një, dhe dyta, një gjë që nuk e dinë se bjetë akordë mua, Komiteti Gazetarëve është shumë i fragmentuar, tani, gati i përqarë, pëton, njerëzit bashkojnë për një gjë të caktuar, në moment caktuar, për e bëjnë në motivimet të ndryshme. Dikush vjen për një ideal, dikush vjen për një interes, dikush vjen, nuk e di, për motive të tjera banale, edhe kjo shkurajon shumë njerëz. Kështu që ne duhet bëjmë si gazetar organizime që ku të mblidhemi rreth shqetësimet tona të përbashkëta, edhe të mos shohim këto motivime, se po pa motivime do s'bëhemi kurrë bashkë, sepse unë mendoj që gjë më e mirë që bëri ky ligj, nëse mund të gjejmë janë pozitive, është që i bindet gjithë gazetarët që nëse nuk bëhen bashkë për të ndërtuar këtë mekanizmin,
për cilin ne kemi 2 vjet që po punojmë, do përfundojmë me ligje si ky dhe në vend që ta kenë vetë në dorë, po them mekanizmin kontrollues të standardit dhe cilësisë, të mekanizme merr shteti përmes AMS dhe sigurisht që shanset për të keq përdorur si mekanizëm janë shumë të mëdha. Po. Aq më tepër kur pritet që AMA të drejtohet nga njëri i afërt, një nga njerëzit e afërt të kryeministit. Po. Dhe unë mendoj që edhe në protest kishte edhe njerëz, kishte edhe gazetarë të televizioneve që konsiderohen pro-qeverisë, kishte edhe gazetarë që konsiderohen filo qeveritar. Domethënë, pra protesta arriti të bëj bashk ishin pa zemër, ishin me zemër. Po po, ishin sepse kuptonin që po ndodh një gjë shumë e madhe që është për te tyre. Tash mund të ketë 3-4 kokra që nuk do vinë kurrë protestë sepse janë nuk janë më gazetarë, janë biznesmenë që atë media kanë shndruar në një biznes për të shërbyer qeverisë dhe për të miel ato që mielin, kupton? Po mendoj gazetarët, ata që kanë akoma një çik gen gazetari brenda ishin protestë. Jo, ti të the, kene 2 vjetë që meri me të punë, pëse s'ka një qenë shumë vizibël? Kjo është një punë, mund që e para punës, si që the vetë, këtu është shumë vështirë, do në përsa kohë që ka vetëm, është propaganda që bizotëron tregun mediatik. Është shumë e vështirë të ngresh një problem si kërë. Në anë tjetër, në Shqipëri ndodhin skandale njërë në tre avë. Në të studion, jo, dakor, por në Shqipëri ndodhin skandale njërë në 2 javë, njërë në 3 javë. Do ndodh gjithmonë diçka të mërshme më masë tjetër, pra nuk ka një moment qetësie që ti të ngresh një çështje të rëndësishme shoqërore për ta zgjidhur. Po të shohim çfarë kemi diskutuar në media këto 3 vjet ose 4 vite e fundit, do shohim që janë gjithë çështje skandalesh të momentit. Nuk kemi marrë një herë me një problem për ta zgjidhur në mënyrë afatgjatë. Nuk më mendon një. Që të jemi lehë, sot do diskutojmë për këtë gjën. Ra tërmeti, o bura, tash ja flasim për tërmetin si ta zgjidhim. Ra babalja, o bura, do babalja. Ra kjo tjetra, ra skandali. Për gjithë kohon, vëmendja nuk ka qenë kur për të marrë me këto probleme. Por ne kemi tentuar të punojmë, si me thënë, në format të tjera, pa që nevojët të kryojmë vizibilitet. Këtu ka probleme me të organizatat e gazetarëve, nuk inspiroj, nuk krijojnë besim. Nuk dua të gjykoj për kolegët, jam unë do doja, unë gjëja që do ndërroja për Shqipërinë, për komunitetin gazetarëve, është një sindikat e vërtet. Pra një sindikat gazetarësh që të mbrojë dhe këta çuna që punojnë këtu me ty, të mbrojë nga një pronar i cili është abuziv, që s'u paguon rrogën, që u vonon rrogën. Ndoshta këto çunat këtu ndoshta s'kan këto probleme, po diku tjetër kanë probleme në po. Që pronari u futet në mbledhjen e redaksisë dhe i thotë do bësh të. Kush të parë që do nuk e njeh bota këtë gjë, të shkoj pronari të futet në mbledhjen e redaksisë, shkoj redaktor për këtë punë. Po kjo është pjesë e rënjes së standardeve, kupton? Sepse këtu dhe standardet bin gradualisht. Do të thjesht një ti e mban më sigurisht që mban më. Ka qenë para një, mund ketë 15 vjeta, nuk e di, një gazetare, për të zdunë për mëndim emra, botoj në gazetë atëherë me detaj një proces pedofilie, që ose të kujtohet përdhunimin e një fëmije, se marë mëndëm, mund ketë 12 ose 15 vjetë që ka ndodhur. A i raporton dhe në shtyp? Ajo mori besoj deklarata që kishë bërë në një hetim, dhunusi, i morë dhe si që ishin i botoj që e mora kështu e bërëkështu, pa i gjëhet mërshme. Në atë kohë, në ka rënqetur gjithve, publikun, në atë kohë isha publik, nuk isha pjesë e komunitetit, gazetarëve, gazetarët gjithë, më tonë, sepse po thuje standardi, nuk mendoj, standardi jo, nuk e pranon dhe këtë gjënë, për që arsye ti du të flasësh për përdhunimin e një fëmije me detaj, ku i intereson kjo? Po. Sot mu që kjo nuk i bën me përshtypje askujt. Tu flitet me detaje, jo për përdhunje e fëmijësh, jo për vetvrasje, për çdo gjë. Pra, e kupton e 15 vjet si kanë standardi, sa është ulur steka? Do steka është ulur në minimum. Do nuk e di ku mund a ka më poshtë se kaq domethënë steka e cilësisë gazetarisë. Pra sepse standardi bie gradualisht pa kuptuar dhe kemi mbritur një pikë shumë të keqe. Mendoj se faji bie edhe me ne. Faji është bie mbi ne, por unë në momentin që po flasim nga kontaktet që kemi me gazetarët, kam kuptuar që problemi më i madh është marrëdhënia pronar redaksi dhe pronar politik dhe pronar qeveri. Kjo s'ka të bëjë me portalet, apo kjo ka të bëjë edhe me portalet, ka të bëjë edhe me televizionet, dëgjojmë dhe nuk ka pse mos e themi që shumë ka media,
që janë xhobaxhi, që të thonë, kam këtë fotot të ndën që të kam kapur këtu, ose të kam këtë dokument, ose të kam këtë dhe të kam ato që ka ishtë legë dhe mos të të nëzirë, dhe kjo është një realitet, po kjo është një vepër penale, dhe këta janë probleme që du të zgjidhë prokuroria, këta nuk janë gazetarë, dhe këta nuk janë çështje të medias, këta janë çështje të kriminelve, që ndoshtë nuk dalin me maskë, po janë kriminel me laptop. Këta janë çështje penale dhe duhen zgjidhur. Media ka dhe deformime saj që ju farë që për të shërbyrë një partije politike që të ka dhënë disa benefite, ti bën këtë manipulimin asaj fotos protestës për ta shitur sikur nuk janë gazetarë ata, po janë ata ajo opozita shëmtuar që urrëheni që po i menaxhon këta. Po dhe këtu nuk është çështje shpifje, por çështje e pronësisë së medias dhe marrëdhëniet e pronarit me qeverinë. Pra nuk është çështja e këtij ligji që po promovohet. Këto janë probleme ekonomike, parat e pista që hyn në media, të cilat janë probleme të sistem, të një hetimi ekonomik që duhet bërë. Tash nuk do të zgjidhet ligji jamas problemin e parave të pista me të cilat mund të financohet media. Don, le të vinë ndash nga biznesi, ndash nga politikani pistë, ndash nga Rusia, nga do që të vinë. Ai është një problem, ai është një hetim ekonomik që duhet bërë. Pra është një biznes, ajo media që ka para të pista, është një biznes që duhet hetuar si një biznes ekonomik i pisët. Nëse për të ardhur tek ligji në fjalë. Unë kolo prej kohësh kam menduar që këtu është vendi për të bërë një ndërhyrje, për të bërë ca rregullime. Ti beson te vetë rregullimi edhe ndoshta kjo është zgjidhje, vetë rregullimi. Është zgjidhje pjesë. Po ti vetë përmend disa portale që kanë abuzuar me ty. Po. Kjo do thotë që ka nevojë të ndalë me shifrë, diskutojmë. Domethënë e vërteta nuk fshihet dhe ne jemi Këshilli i Medias është shumë koshent ne kemi bërë edhe një monitorim dhe kemi parë që ndër 40 portalet më të po themi më të klikuara në vend bëshin 10 më fal 9 pak a shumë 9 shkelje etike në ditë. Që fillon që nga më të vogla, që është dhunimi i gjuhës shqipe, që tek ato clickbaits ku ti titullin e bën me gremsh kështu për t'ia futur pak publikut dhe i jep një lajm që s'ka lidhje me titullin, që edhe kjo është një shkelje etike sepse gazetaria nuk mund të gënjej me titull. Ne këto janë gjatë vështë fare. Jo, shkelje etike janë ato, për të mbledhur ke shkeljet e mëdha që është që vin pavarësia editoriale, ku ty të vin lajmet e gatshme dhe ti shef në 7 media kanë botuar të njëjtin lajm dhe nuk e heqin as foton as titullin, pra që ja ka çuar gati bashkia ose qeveria ose partia X. Dhe për të mbritur edhe ke gjërat më të rënda, që është një nga gjërat më të rënda që ndodhin në media sot, është një nga shkeljet më të rënda për mua, është opinioni i maskuar si lajm. Pra bëj një lajm, ti mendon që po lexon një lajm, po brenda të kanë futur një peshk. Kjo problemi i ndonjë, unë shoh vetë në Amerikë të bëj parti të Half Postit. Absolutisht po. Por nuk e zgjidh, nuk e kanë zgjidhur me ligj qeverie ku të ke një ama kryetarin e cilës e cakton kryeministri etj. Pra këto janë procese shumë të rënda, vuajnë gjithë bota, ne vuajmë shumë më tepër. Vetë rregullimi do zgjidhë një pjesë të këtyre. Për shembull, nëse një nga gabimet tipike që ndodhin në media, një djalë kapet e kap policia fut brenda ku diun. Dhe akuzojnë për hajdut ose për tutor. Media titulli kapet tutori, jo më rrua. Nuk kapet tutori, kapet i dyshuari. Nuk është bërë tutor akoma, kur të marrë vendim gjykata, vendim të formës prerë, atëherë mund ta quash tutor atë. Mirë po, atë njeriu ti shkatron jetën, se nëse ai deli pa fashion, ti nuk e për ta përgjigjësuar kurrat lajm. Dhe sa herë të futet mund të kërkoj Muçnanon atje, më del Muçnano kapet vrasësi serial Muçnano. Don. Gazeta britanike i kanë zakon gjithmonë që edhe kur vrasi është gati i provuar që është vrasi, ata thonë the alleged. The alleged, po. Gjë, këtu kolon në këtë histori, unë fatja... Këto mund të ndreqen, këto të voglat mund të ndreqen. Ne po i trajnojmë gazetarët, po bëjmë shumë përpjekje që këto gjërat e vogla, për shkakun që shpesh janë dhe nga padia, shpesh dhe nga ignoranca, e ti ndreqen. Po jo rallë të vjen nga gazetarët, po shikoj më vazhë mua, më kërkon kryeredaktori kaq klikime, thotë. Dhe unë po ja vura titullin që do t'i dhot, nuk bëj klikim, du t'am sajon qik atë titullin. Gjo, si që përmënda ti që ke qenë viktim në këto ditë të fundit, e disa portaleve që kanë keq informuar, pa përdojë të rëmë tëndë, pa ato kanë bërë qikë shumë se kaq fakt. Edhe unë vetë, gjitha që janë, le themi, personaje publike, kanë qenë shpesher viktima të portaleve,
Edhe në këtë kuptim ai në këtë kuptim Rama ka drejt, po problemi është që Rama është person i gabuar për ta bërë të punë sepse ai po e bën jo sepse i dhëm kjo punë, nuk ai për mua, këtu bëja një opinion se ndoshta nuk e provoj dot. Po për mua ai nuk e çan kokën për të punë. Ai për mua e bën sepse do të ulet disa zëra që janë në stres që gjen hapësirë. Kjo është gjithë. Dhe kjo ka ndodhur, me sa di unë, kjo ka ndodhur ndodh historikisht. Pra, dhe ky është dhe fenomen pak i diktatorëve që gjithmonë vinë me ligje që pretendojnë të ndrejshin një hall që është konkret, kupton. Tjetër punë që ligji në mënyrë të fshehtë do zgjidhë të tjera gjëra, domthonë. Gjithë këta që u bën më vonë diktator apo autokrat, erdhën duke kaluruar me një ndjeshmëri të vërtetë. Pra problemi i medias është shtaty, po ne kemi monitoruar dhe kemi faktuar. Çështja është e zgjidhja. Jo, ligji në fund nuk me gjithë diskutimet e mëdha që e paraprin votimin, ditën e votimit, nuk ju bën ndryshim? Janë bërë ndryshime kozmetike komplet të paranësishme, do në problemi i ligjit është thelbi. Unë kam vëre, dhe gjithmonë vim të makineria propagandës, kam vëre që qeveria ka lëshuar shumë njerëz të cilët po dizinformojnë, pra po keq informojnë në raport me ligjin. Dhe po përpiqen të anashkalojnë thelbin, kapin me gjëra të vogla, fillojnë përmendin në mënyrë robotike, 100 e masë kështu e ka Gjermania, po gënjejnë, gënjejnë më që. Po, këtë ligje ka Gjermania, ka Franca, Gjermania ka... gënjejnë? Jo, keq informojnë. Unë nuk e një për praktikë. Jo, keq informojnë. Sepse, Gjermania mund këtë një ligjë për shpipje. Por nuk është si ky ligj, sepse Gjermania është një ligj për gjykatën. Siç e kemi, ne kemi një ligj për shpifjen. Shkon gjykatë, në Gjermani, ke një problem me këtë portal. Shkon ata tek njësia vetë rregulluese, që është gjithmonë ndërmjetëse, qoftë nuk e gjen zgjidhjen aty, shkon gjykatë. Është gjykata gjithmonë ajo që duhet vendos në rastin e medias nëse është shpifje apo jo etj etj. Kurse këtu problemi i këtij ligji është që nuk është për shpifjen, ligji është për amon. Që atë shpifjen që ne kemi në ligj me gjykatë, ata duan të ishin gjykatës se e tha kryeministri vetëm Muçi. E tha vetë se i rrëshkiti, siç i rrëshkiti shumë gjëra. Si. Tha gjatë fjalimit të vet, që ishte një fjalim tipik populist, populist nga ata të tipit ku diun të duçes me shokët, sepse ata me kështu lloj fjalimesh kanë ardhur në pushtet gradualisht, po. Pra kishte nota fashizmit brenda. Këtë po e bëjmë kështu si bisedë miq, kupton? Kishte nota fashizmit brenda. Ku na quajti ne gjithë gazetarët, ata janë shkelës të drejtave të njerëzit. Ku shpifet edhe për mua një gjë, sepse po shpifi komplet, bërë një shpifje në raport me atë praninë time në studion Raj 3, më vurin gojë një gjë komplet pavarësisht që unë nuk kam thënë, me lirishmërinë më të madhe, duke mbrojtur ligjin kundër shpifjes. Pra shpifi duke mbrojtur ligjin kundër shpifjes. Dhe këta po përpiqen ta largojnë vëmendjen nga thelbi dhe të merren me vogëlsira dhe me çikarrima. Dhe kjo është një makineri shumë e fortë që po punon për ta gënjur publikun. Duan vetëm që ta kalojë ky ligj, të harrohet e të fillojë të funksionojë. Jo, aty sipas meje pati një gjë veçanërisht e rëndë. Dhe nëse do ishte ajo gjë e rëndë, unë nuk do isha shqetësuar. Dhe gjë e rëndë është kjo që bashkë me ligj, me çmora veshun. Që në qofse një strukturë që është ngritur brenda AMS, që quhet struktura e ankesave diçka të tillë, me këshilli ankesave. Këshilli ankesave. Mendon e nxitur, aktivizuar nga një ankesë si bëhet, nga një qytetar apo nga një ent apo institucion. Merr vendimin që po, është vërtet që kemi të bëjmë me një shpifje, kjo merr ka drejt vërgjove. Po. Dhe pastaj ama ka drejt biletë ta mbylli portalin. Pa shkuar në gjykatë, nuk besoj mbyllja mund mos jetë, por nuk ka rëndësi ta mbylli vet. Se po të vuri, po i vuri dy gjoba. Nga 6000 lekë të reja, paga 6 milion lekë, iku portali vetëm, falimentoj se. Një pjesë e portale si do të për paguar rrogat mua kjo më ka shqetësuar me fjalë pa shkuar në gjykatë ti eliminon gjykatën në këtë procedurë dhe ka filluar gënjen thotë e hoqëm ku shkoa pashë në ishte ma tha në një studio e kemi ish atë edhe unë besova se tash ti të vjen një njerëz serioz aty që nga majoranca të vjen një njerëz serioz dhe thotë e hoqëm nga edhe pse unë nuk e kisha parë që të flitej për heqje sepse kjo është pika kyçe po hoq kjo fjali aty që gjoba ekzekutohet me njëherë, po është kjo fjali, gjithë ligjë bie. Nuk u duhet më ligjin. Se ligjë për këto u bë, që unë të të vëty si gazetar dhe të them, do heqësh të shkrimin se shpifje, se unë mendoj që shpifje. Pra, unë ama,
mendo un Rama, po? Shpira, apo të dëgjobëm. Qa të bëjtë gazetar, dhe heqin. Dhe heqin një herë, dhe herë, tre herë, pas herë në katër dhe thotë, përse të bëjtë të këtë shkrimin? Dhe gjëja interesante që, po, që tha kryeministri në fjalimin e ti, ishte që të rrim tha ne të presim gjykatën. Dhe tha shumë qartë, se kal, a i po fiton gjyqen gjykatë për shpitje. Unë nuk du të diskutoj ashtu si që po bëjë sot nëse janë gjykatës shqitur apo jo, nuk i tërë. Unë duha ta konsideroj gjykatën shqiptare një institucion legjitim të shtetit shqiptare. Për të gjykuar të drejtën nga keqja. Kështu nuk diskutoj atë. Rama po fiton gjyqje për shpitje. Në shkallë parë. Një gjyqë madhe ja fitoj duke, ja fitoj Arben Imamin më zgaboam, sepse Arben Imamin kështë thënë një studio televizive që kështë qeverisa më keqe e të gjitha korave. E pa ditë për këtë? Po, për këtë, ju të kishtë thënë gjëratë, po... Nuk besoj se ka ishtë për të tani, se qeshe rakë. Informacioni... informacioni, unë nuk kam qenë prezent, por një nga avoketërit që ka qenë aty ma shpjegojnë këtë formë. Nuk kam qenë në gjyqë, dhe më tha që arsyetimi i gjyqtarit ishte që kjo është... Kjo vërtet është opinion, por ti duhet si edhe shfakti për këtë gjyqë. Që kjo është qeverisa më keqe. Dhe ti fakte nuk e. Gjatë, e themi na dy këto opinion tani që ta përforcojmë. Kjo është qeverisa më keqe gjithakor. Kjo është qeverisa më keqe gjithakor. Po presim na padisni. Kështu që por gjithsesi le të shkojmë në gjykatë dhe le të përplasemi atje. Por dhe kjo nuk e do, sa unë të rrit pres gjykatën, tha. E do sot për nesër. Nxorë një, nxorët një kështu që një artikull që thotë si vdiqen 24 veta 25 në Thuman, në shtëpi që kishin dalë që më herët që ishin probleme të pajtueshme nga tërmeti i parë. Kush është fajtori? Ku është problemi? Po thotë ngjesh këto pyetje ti të vjen ama thotë. Ke fakte ti për këtë? Shpifje. Do shpikin gjithmonë marifete, sepse janë shiko, për publikun më tepër kjo. Kemi gjykatën. Njerëz që gjithsesi kanë bërë një shkollë 5 vjet, 7 vjet, nuk e di sa kanë bërë, të trajnuar jashtë, të trajnuar brenda me një përvojë, me mekanizma që mund të thrasi dëshmitar, që mund të thrasi ekspert, që ose bëtë fjalë për një diplom, shpifje, diploma, që muqi ka diplom falso, e shpifje këj portale, tjera, gjykata, thret ekspertin, thot, kjo prova këtu, kjo diploma këtu, është asë shfalso, ha? Nërko që këte kemi amën... Po janë dhe të pavarë nga qeveria, e? Janë dhe të pavarë nga qeveria. Si regull. Dhe këte si regull, këte kemi tre veta, që do i punsoj ky zotëria që është kryetari i Amës, të cilja punson kryeministri, të cilët akoma s'dihet do jenë jurist, do jenë gazetar, se çfarë do jenë, dhe të cilët do japin mendime. Ky tha, ky portali tha mundi që ka diplomën falso? Po shpifajmë. Këta nuk kanë mundësi as të thrasin dëshmitar, as të thrasin ekspert, dhe duhet ta mbyllin brenda 2 ditësh, se ekspertët dhe gjërat kërkojnë kohë si një gjykatë. Dhe kur dhe një nga argumentat e kryeministrit ishte të presim ta shpifjes, tha, në për gjykatra, më falë më dha, po, sa halë ka Shqipëria, gjithë këshu për i ditë e zgjidhim, po unë që kam halë pronash, unë s'kam i shkretë, s'kam pas në pronë në erë, po ata që kam halë pronash, pëse s'bëndë dhe atyre një gjithë të zgjidhim për 2 ditë? Po ata që kanë problemet të tjera, pëse nuk ka zgjidhim për 2 ditë, problemet të këti vëndi? Po krimin më ai që ka vrarë, po zgjidhim për 2 ditë, më dha, pëse të rritë prezi familja që i kanë vrarë fëmijën, larë qoftë, ajo familje, të rritë prezi 2 vjetë, 3 vjetë gjykatave, zgjidhëm për 2 ditë. Bëj një institucion që kështu. Kjo është situata, mosh. Ti ke portal të ndërmi? Unë nuk kam as Facebook, mosh. Ok. Që e njësoj me mua. Po, ide... Jo, ne kemi një faqe të këshilit, Shqiptarët Medias, kshm.pl, ku përpiqemi të informojmë për punën e këshilit, por nuk është një portal në vetë vete informativ e tjera tjera. Nuk prodhojmë lajme. Me përshtim të informacioneve apo deklaratave për situatën konkrete që na prek. Po ti mbi zhvillimet në Shqipëri informohesh nga portalet apo informohesh nga burimet tjera? Unë, ti vetë. Jem i sinqert për ty, unë informohem nga miq gazetar. Sepse unë dhe portalet dhe televizionet i konsideroj për momentin burime jo të besueshme informacioni, por miq gazetar në kafene të informojnë shumë më mirë dhe shumë më saktë për gjithçka ndodh. Për gjëra që ata ndoshta dhe nuk i shkruajnë dot, për gjëra që ndoshta ata edhe kur i shkruajnë çik të deformuara. Kështu që ky është mjeti im informacionit. Po problemi është që unë dhe ti do i marrim vesh gjithmonë se ç'ndodh. Halli është që ky ligj është që ai publiku atje mos e marrë vesh. Sa Rama nuk intereson që ne e dimë se ç'po ndodh.
ose çka për të ndodhur. E thotë, po nuk ke për t'ja thënë atyre. Se është e njeriu atje, i mbyllur në shtëpi, që merr vetëm pensionin i shkreti, dhe nuk ka mundësi të bëjë gjë tjetër. Ha një çik bukë, shef çik televizor, kaq është. Shef një kanal vetëm. E tham njërë në fillim, erë të vëndë. Shpresojmë që të kemë para bëtë sinjozin, bisedën time me Coloredo Cukalin, Kolo Shumarim dhe gjithë këtu edhe dhe suksese. Mos gjithmonë. Biseda tjetër do tjetë me Raimonda Shondin, një nga aktivistet e njohura në mbrojtje të ndërtesës të teatrit kombëtar. Kam qenë mbrëm i ftuar, parmbrëm, më sakt i ftuar në një aktivitet të organizuar në ndërim të mitru shkuterit, ishte diçka interesante, do flasim pak për atë, por pastaj do flasim për kauzën e mbrojtjes së ndërtesës së teatrit kombëtar.